dëshmojnë ndryshimet midis matjes voltazhit dhe amperazhit, apo tensionit dhe rrymës. Kemi qarkun që ka llampën, ka dhe motorin, dhe dëshmojnë se sa është voltazhi midis dy këmbëve të motorit ose dy këmbëve të llampës. Dhe e çojmë multimetrin tek 20 volt, me që ushqyesi është 5 volt, edhe vlera më e madhe e afërt është 20. Dhe shohim se sa është voltazhi tek këmbët e motorit. Dhe shohim që është 2.4 është për maksimumi, domethënë 2.47 volt, 2.5 volt është voltazhi tek motori. Domethënë voltazhi matet paralel, domethënë voltazhi matet paralel me qarkun. Domethënë qarku është i mbyllur dhe e masim paralel nga jashtë voltazhin, tensionin. Ok, tashi do masim amperazhin. Për të matur amperazhin, duhet të shkopusim qarkun. E shkopusim qarkun dhe multimetri futet, dhe përta ampermetri në këtë rast, futet brenda në qark. Bashkon qarkun. Lëvizim kontaktin e qërim të amperazhin. E qërim multimetrin të vlera 10 ampere, të mërish madhe që mund masi. Si pas rastit, dhe vendosim multimetrin dhe bashkojmë, mbyllim qarkun me multimetrin në mes dhe shohim vlerën në ampere se sa është. Vlera në ampere është 4 ose 500 amperit ose 47 miliampere. Do të thonë ndryshimi midis matjes voltazhit dhe amperazhit është që voltazhi matet tek qarku i mbyllur në paralel nga jashtë, lidhet multimetri. Ndërsa për matjen e amperazhit, multimetrit futet në qark. Bëhet pjesë e qarkut. Bashkon qarkun, mbyll qarkun.